Shtetasi kosovar Arid Uka pritet të paraqitet sot në një gjykatë në Gjermani për vrasjen e dy ushtarëve amerikan dhe plagosjen e tre të tjerëve gjatë muajit mars në Frankfurt. Zëdhënësi i zyrës së prokurorit federal Karls Ruhe theksoi se 21 vjeçari e ka kryer sulmin i vetëm, por është frymëzuar nga propaganda islamiste në internet. Raportohet si akuzuari Arid Uga, që ka shtetësi gjermane, e ka thënë për policinë sa i kishte qelluar dy ushtarët amerikan në një autobus të forcave ajrore të Shteteve të Bashkuara që sapo kishin mbërritur nga Londra dhe po përgatiteshin për të shkuar në një bazë ajrore. Pritet që prokurorët të deklarohen para gjykatës duke paraqitur prova se Uka ishte bërë islamist para vitit 2007, kur ishte ende nxënës i shkollës së mesme, por duke thënë se ai nuk i takonte asnjë grupi terrorist pasi kishte kontaktuar imamët nëpërmjet rrjetit Facebook në internet. I akuzuar është sulmues i vetëm, i cili ishte radikalizuar nga propaganda xhihadiste në internet, tha një zëdhënës i zyrës së prokurorit federal në Karlsruhe. Gjithashtu i akuzuari Arid Uka, që ka shtetësi gjermane, ka deklaruar se i vrau dy personat me uniforma në autobusin e forcave ajrore të SBA-s, ku 16 ushtarë të parë matosur, që sapo kishin mbritur nga Londra, po përgatiteshin për udhëtim për një bazë ajrore. Arid Uka përballet me akuza edhe në Shtetet e Bashkuara të Amerikës.